number, number of Halloween. Përshëndetja kemi dhe sot me ditën e 13 Vlogtober dhe ja, kjo është edhe videot tona, një numër pak më I frekshëm dhe më pa fat për disa njerëz. Kështu që kjo është numër I Halloweenit dhe ne do ta festojmë edhe sot edhe Vlogtober me të 13-in dhe do t'i tregojmë sot gjona të frekshme dhe pakës për ne ngrën. Kështu që pa humbur kohë ne po vazhdojmë dhe të shohim se çfarë do të kemi edhe në vazhdim me gjithë këto. Dje kemi lexuar një libër, të shohim kur do ta lexojmë librin tjetër. Sot është vrant, ne I kemi ledzu dy libra më herët, kurse në vazhdim e kemi shpirti im I shtëpis. Të të ta ledzujmë dikur, kurse e kemi ledzu në Viktori Vampiri dhe Pran Ver Shtriga, shë që të gjitha janë me rën tani. Kurse sot është I 13-ti dhe me të 13-tin lakuriçat bëjnë edhe punë në këtë ditë, kështu që unë jam duke I tregu lakuriçat e mi, të cilët I kam në dhumë këtu dhe përin shumë bukur, tamam për 13 oktober. Se tani mora qipsa, vipa qips, e kjo është me domate sos. Do me thonë të shojmë a jenë të mira për sift e pimar, kurse këtë qips është me chicken, do me thonë kësaj nga kjo firma, do me thonë shiko chicken drums, dhe të shojmë se a jenë të mira edhe këtu qipsa, apo jo, do me thonë shiko edhe këtu edhe kështu kështu, si dhe e mura një bebeto kësi tani candy corn kështu, me star, dhe me thënë edhe me këto dy loj candy corn, kështë të shojmë se apo na pëlqen apo jo. Ishin interesant këto qipsa, qëre, se si ishin në mbranda taman, si kaqika kështë, si mish pulës, unë dua ta reguloj këto, shiko se si janë taman si këto, dhe super, shumë interesant këto. Ka qika këto, mish pulle, si dhe këtu t'i këshurim sa po bohët me këtu. Kështë I kemi hapë këtu kendit dhe po du më një tregu, shiko se si janë këtu kendi, ihi, si kendi corn, sa të bukura, pelu një, dhe po vazhdojmë me të dytin. Janë të njëta, nuk e di. Më dhënë këtu për thotë dy loje që janë edhe me të zeza, por këtu mbranda nuk pas ka me të zeza, këtu ka kanë të njëta kështët. Ne jemi këtu, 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 dhe po vazhdojmë kështu. Për në një qipëta, këmë shumë të mire, a kemi sotë si një mini fjesë me të tremë vetin që përfërëhë, në kika e kuta. Ale po vazhdojmë edhe sot me të tamin që o vërën ha, ko kënë shimi doa që sot të do festojnë. Kusë tani, dhëmi... He shumë të vila, e të vërë po vazhdojmë me kendi. Po vazhdojmë me kendi t'ju të regojë se si janë këto shikët, të kanë ngjyra të ndryshme, të më duke të nuk janë, kritën të... Ka shumë pa që që e janë të këndshme. Shikon, shikon, dy loje janë. Ka dy loje më rrana. Nëse I gjojmë edhe me të zizat të t'i blinë. Këndi fantastike, ku kam përhubuën. Tama, me tri në gjyra. Halloween ka një kohën. Do t'i të këtë edhe një herë nëse I do në këto kështë o merë një ose që në kanë fantastika. Tani jemi në kuzhinë dhe nuk disha për me ngrënë qëka sepse para mëngjezit nga dhe me ngrënë sot keksa mi hangër, janë këtu shumë të mira këtu keksa kështu të shikërë dhe janë të mira me qumësht, me milk për mëngjes, mi ngrën, kështu që
të shohim se qa përbojmë apihojmë apo jo këtu. Ishtam ju të regu dhe njëherë këtu kutijat, këtu mostrumat, këtu si dhurata që janë me këtë shtrigën këtu. Qëka këtu dhuratat, nuk po di të shka janë bo si... Jëmë prish, kështë që nuk e di, a do të vazhdoj me këtu kështët... A shetë se si janë bërë kështët gjitha me këtë... Kështët se di... Të shohim diçka do të bëjmë, të mëse kjo kutia e zezë nuk është prish, kurse kjo tjetra, se di. Këto janë shumë të vjetra këto kutia, këto dhe tjerat janë më mirë. Jam këtu tani te kompjuteri dhe po e bëj videot, po i qes, kështu që është pa përfundu edhe kjo, kështu që da nga dalë po i bëj edhe videot për YouTube, po i reguloj, dhe është videoja 12 më duket, dhe të shohim se si do t'ja bëjmë tani me video tjera jam ka punoj këtu pra ta dhe t'isha mi tregu kështët dhe më thëmë kështët po punojmë të shohim që po bëjmë tjetër i di më duket nuk kam as kifle po pritoj me dohe se është përsëri koha vrënd, koha keqe kështë që po më duket i kam vetëm edhe një just edhe one edhe mas një finish këtu kiflet këtu dhe nuk e di a kom mu këtu a nuk kom ja, nuk kom këtu tjetër të më thunë kam bit vetëm me një kifle dhe të këshyrim apo blim a jo sepse dhe që just edhe one për tomorrow edhe nuk e di a kom a jo se di kështu të shumë apo shkojmë a dikon me bli apo jo Një anis tani për Thanksgiving me punu mi bu ato turkey për mi bu të që apë një qitën si dekoracion Kështu që duhet me këqy mi a fillu edhe këto ditë për me bo diqka edhe për Thanksgiving. Për ndryshe dhe të vanohemi edhe nga ajo dekoracion i Thanksgiving. Shtë mja ftë dhe vërënd edhe sot shiko se qëfar kuhe taman e vjeshtës dhe disa re shumë si pembe diqyush si barsi shiko në gjithanës shumë shumë katastrof një kohë. I kina bërë prëmë, po nuk ju kom të regu, kështë që për të regoj këto pumpkin të cilat i kemi zi, këto si vidim kungull dhe shumë të mira për mi qitë cukër për mi dhe për mi ngrën. Shko që janë shku gotif të gjitha, po kanë betën edhe sëtë këto, kështë që super, që për vjen një aromë e mirë, një aromë e këndshme. Dhe drika për sëtë, mi shtë bërë të pullës, si që kom thonë dje, që i kemi bu kështut në shpëthirët kështë që i kemi marinu, kërse tani pibojmë edhe në prezën, në buk të grimcuar, kështu dhe më thonë, buk e grimcuar, në vëtër, si dhe spica, në shtë të dje kështë për këtë, shiko se si janë po, se si ta kështë, drika. Sot do ta 13 shenon edhe për disa është edhe si e frikshme edhe disa e bëjnë që është do të pa fat kështu të apo numri 13 kurse për dikon është me fat kështu që për mua si vjetë është do të e Halloweenit e frikshme scary 13 oktober edhe të shohin se për mua nuk është një do të asë me fat asë pa fat Kështu që deri më tani, sot për e buen 13 number, it's Halloween, dhe po kalojnë me mirë edhe në këtë dosh, kështu që mua më keshët për disa njerës që. Dhe nuk është di që se si kam bitur kjo data e 13, dhe më thonë, po që të koftë oktober o november o december, numëri 13 dhe number është shumë interesant dhe si vjetë kemi për Halloweeni. Mi u kalzu edhe njëherë këtë pumpkin me që është i 13 number 13 edhe kjo është për ta number 13 për ata ha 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 today is 13 oktober ishte një buk e thekres që plim tani që kem diri në qytetë më thëmë këtu buk shumë të mira kështë të prera të thekres për kundër më së më të rashë dhe më mirë dhe është kjo divila pasta dy copa duke që nesër dhe të kemi apo kurse ti veç kjo është një
mini shopping që e kemi bu me këto dyja dhe me këto. Isha duke I shiku që të lista këto dhe më thënë september dhe oktober që jemi duke bërë dhe më thënë gjithë këto dit kemi kalu me këto vlogo, kemi pause vlogësi dhe këto e kemi këto listën se qa kemi bu dhe më thënë me të 13-in se qa jemi duke bërë e gjitha jemi duke fshi, si dhe jam ruar. Sa e uruha edhe heka gojnë kështë të qysë po pritaj, kura si dimër, kura si taft, edhe për muru kështë që ja po u buo dhe kjo edhe komaru sot hapin me pi. A besa në ora 12 më ka kërstit dhe mi kon tuk e qiru dhe tani përshkojmë poshtë për me pi, hapin edhe të qyshpe përfundojmë këtë video edhe të shumë se di akome dhe diçka tjetër me bu apo jo, shkojmë. Ku jam tani këtu pushtë edhe një herë edhe një ambëlsir e bukur shikam e përru një agja me ara edhe nuk po ti se si është që ka është kështë po për vjen një aromë fantastike vesh po du me thy kështë Shiko, shiko, a jafa, me jafa, shiko jafa për fundi, jafa për mbi, edhe ka bu, me jafa, po du me ngrën tani. A kjo është edhe video se ma ti për nuk po kom qa me bu, kështë që uruva gjitha pe përfundojmë duke vazhdu edhe nesër kështët, hapin me pi edhe po ikim kjo është edhe videoja që kemi pregatit sot për ju me të 13-in nuk jam I sigur t'isha duke shiku në fillim a këmë thonë 14-a nuk e di vetëm është I 13-i dhe nëse këmë gabu më farni kështë që me ka që dhe pe përfundojmë këtë video duke shpresu që kini mbetë të kënaqër edhe me këtë video. Pra gjithë ju që I pëlqeni videot e mija, bëni like dhe bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mija në kanalin tim në Alexander Video dhe këto jonë Vlogtober. Shihemi nesër tomorrow me 14, është Friday, Halloween, bukët, dhe të shohim se si po kalujem edhe me të 14-in. Kështë që tung-tung dhe shihemi nesër tomorrow menu video.